Kjo skena është bërë, sa për kuriozitet, në hotelin e Përmetit, dhe ngjitur me këtë dhomë ka qenë... Bashkëshorte, ish bashkëshorte. E fejuar në atë kohë. Në atë kohë, dhe ajo s'dinte gjë se çfarë po bëjmë në anën tjetër e murit. Vetëm në premierë e filmit, pasaj kur e pa, u habit, sa... Po, u bë xheloze? Jo, fare. Nga që ju rinit... Ajo e dinte... Ajo e dinte, po prap, nuk e dinte që kishin filluar në kinematografin shqiptare dhe të puthë. Jo, kisha... Do më thënë, i kisha folur për artin e kinemas që më shikoj, janë dy veta që puthen, janë dhe 20 të tjera aty mbrapa që shikojnë. Që nuk ka... Po kjo nuk e zbe puthje, no? Po mirë me... Apo kështu e kemi qenë aqë të ndjeshëm, jo. E Meri e gjithmonë? Partnere në atë kohë me vete kur gjëroja? Po, apo po, po. Zgjaste në kohë filmi, realizimi filmi? Jo, si mas kushteve që të ishin, po në premierat të tullë varjetë vinte gjithmonë, dëmë. E ke shijuar atë periudhë, mes karierës, krimit të familjes? Apo koha, kushtet e vështira, ndoshta? Jo, me të vështira, unë bera dy çunat të mrekullueshëm, edhe pasaj u lidhëm mbas atyre më shumë, jo se me atë punë merej me shoqe, po ne vazhdonim punën normalisht pasaj.